Kandidati i Partisë Demokratike në Bashkinë e Shijakut, Redi Saraçi, ka zhvilluar një takim me banorët e fshatit rreth. Përballë tyre, ai evidentoi dy probleme të rëndësishme për këtë zonë, siç janë shtrimi i rrugëve dhe çuarja e ujit të pishëm në çdo shtëpi. 90% e infrastrukturës është e paprekur. Është e paprekur. Dhe kur flasim, kandidati tjetër del flet për këto pista biçikletash ose poligone qitje, si mund premtosh ti pistë biçiklete kur në fshatin e vet 90% nuk ka rrugë? Dhe problemi kryesor në fshatin Ardhishte, kur shkojmë ne në Ardhishte, dhe ishim në Gjipale, nuk du më rtha rrugë, nuk du rrugë fare, nuk du punë, nuk du asgjë, du vetëm ujë. Ujë është jeta. Kandidati demokratu zotua se në krye të Bashkisë së Shijakut do të bëjë edhe më shumë punë se çfarë ka parashikuar në program. Në programin ton kemi shumë gjëra që nuk e kemi thonë. Kemi shumë gjëra që do t'i bëjmë dhe do të shihni pas 4 viteve, do bëjmë shumë gjëra të cilat nuk e kemi parashikuar program. Por kemi marrë fjalën nga investitorët ndryshëm, nga ambasadat të ndryshme, nga fondacionet të ndryshme që do të na financojnë projektet tona. Po që nuk i kemi pasuruar në program. Në program kemi pasuruar gjithçka që kemi mundësi të bëjmë me buxhetin e Bashkisë Madhe. Buxheti i Bashkisë Madhe është X lek dhe me këto lek ne kemi parashikuar të bëjmë X gjëra që janë prioritet i zonës. Ju garantoj që nuk do bëjmë as hidrocentrale. Ju garantoj që nuk do bëjmë as aerodrome. Do bëjmë shërbimet normale dhe bazilare që kërkohen për një komunitet që të jetë sa më qytetar. Ne skemi as për moshën e tretë, as për të rinj, nuk kemi as lloj shërbimi social.